i vetë muat tër këto vite në gurbe të zi. Madha zotini vajzë bukur me emnin Sani. Oj Sani e oj bukuri madrishove jetën ti. Ti uriq moj me na fak edhe ljumë duri. Emni ty të dhash na nëstime që ka pasani. Na nëntime kam dash ma shumë se si temi. Emni ty të dhash na nëstime që ka pasani. Na nëntime kam dash ma shumë se si temi. Sani, Sani, oj Sani, madrishove jetën ti. Ti juriq moj me na pak e benjum të uri. Falinderit. Bravo, s'ka pos faj, prezidenti, ish prezidenti Shqipërisë ka thonë kampion nuk linë për bësh. Ti një meje kampion, edhe në muzikë. Falinderit, falinderit shumë. Live, Enver Idrizi, që, ta shkrima mikrofonin, që. Live. Bravo të kuftë, Emer. Mumë ma të qijet dhe trupin, burë që. Po, po, shumë na preke. Falimderi. Shala ka fatë, jetë bërë. Po, shumë, është shumë e mirë dhe jam shumë i lumë tërme ata. Qështu? Qështu e ko jeta? Jeta vajdonë. Shala rritet edhe ka fatë. Edhe kretë mitë e ujë, edhe kretë mitë tonë, atë e në ardhëmënia e Kosovës. Sigurisht.